Përshëndetje të nderuar miq, ditën e sotme do të flasim për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Roskovec në orët e para të mëngjesit. Një 35 vjeçar ka ekzekutuar me armë gjahu ish vjerin e tij. Ka qelluar edhe ish vjerën, e cila ka mbetur e plagosur dhe është transportuar në spital, ku ndodhet në kujdesin e mjekëve, ndërkohë që mori peng edhe ish të fejuarën e tij. Kjo ngjarje duket se nuk është thjesht një krim në familje, por një ngjarje e paralajmëruar, pasi sipas dhënave të para mediatike, por edhe të afërmëve të viktimës, flasin për një konflikt të vazhdueshëm edhe autori Refik Buzi, 35 vjeç, ishte një tip problematik, konfliktual, që kishte kërcënuar edhe më parë familjarët, ose unë rikthehem me ishte fejuar, ose do ju vras të gjithëve. Vajza kishte urdhër mbrojtje, po sipas familjarëve, dhe njëri prej tyre, nipi i viktimës, më konkretisht e shprehur se policia arrestonte dhe prokuroria e lironte, duke sjellë në këtë gjendje. Për këtë situatë në qytetin e Firit do të flasim me avokatin Eduard Mullaraj, mik i emisionit ton. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, faleminderit juve. Avokat, sigur e theksova dhe në hyrje, duket sikur është një ngjarje që e ka vrarë drejtësia. Sigurisht, atëre ngjarja e rëndë ndodhur sot në fshatin Villish të Roskovecit është i rezultati i dobësisë së sistemit drejtësisë. Themi i dobësisë së sistemit drejtësisë sepse ky shtetas, i cili sot ka dashur marrë jetën e dy prindërve të ish fejuarës tij, është recidivist në gjitha shkeljet ligjore. Është recidivist sepse ky para disa kohësh ka marrë peng një shtetas po nga fshati Roskovec. Pra ka qenë i dhunshëm, ka qenë një shtetas i cili nuk e njihte ligjin, nuk donte ta zbatonte atë, dhe duke qenë i përkthjelur arriti deri në pikën fatale sot, ku del në orën 4 mëngjesit nga banesa e tij, së bashku me çiften, me armë gjahu, dhe vret vjerin e tij, të cilin e kishte i gjiton në fshatin e tij. Pra ishin rritur në të njëjtën rreth, po themu në familjar, dhe arrin që të vrasi për hir të një konflikti që kishte pasur me bashkëshorten e tij të fejuar, e cila vazhdonte studimet në fushën e mjekësisë për infermieri. Kjo vajzë, e cila quhet Rosalina, disa herë është ankimuar në organet e shtetit, ligj zbatuese, dhe nuk është mbrojtur në mënyrën e duhur. Pavarësisht se sipas familjarëve është kërcënuar me pistolet disa herë. Ky ka ardhur dhe në Tiranë, në konvikti ku jetonte vajza, dhe ka kërcënuar me pistolet. Dhe për këtë arsye, ky është dënuar një herë nga organet e policisë me një dënim të lehtë dhe ka dalë përsëri jashtë, duke edhe pse ka qenë në arrest shtëpie të periudhë për cilën bëhet fjalë, ky asnjëherë nuk e ka zbatuar arrestin e shtëpisë. Ngjarja e ndodhur sot sigurisht që ka qenë e paralajmëruar, sepse familjarët, të cilët sot kanë ndruar jetë, disa herë janë ankimuar në postën e policisë të Villishit në Roskovec për shqetësimet që i sillte familjes ky shtetas. Por policia asnjëherë pasi nuk ka autoritetin e duhur policor, nuk ka arritur që ta vënë binar të shtetas. Por e ka lënë gjithmonë të përkëdhelur, e ka lënë jashtë, e ka lënë në mënyrë që ky
të bënte çfarë donte dhe derisa ky arriti që të merrte jetën e dy shtetashve, inshallah Zoti i lartë e shpëton vjerën, ish vjerën Bele dhe Plaku. Pasi ish vjeri ka ndruar jetë tashmë dhe dilte nga banesa për të vajtur në vendin e tij të jetës në Vareza. Ky e mori pegja dhe Rosalinën, por si rezultat i forcave të RNA-s e lëshoi vajza dhe vetë qëndroni i rrethuar derisa të dorëzohet në një orë caktuar dhe të dali para drejtësisë. Çdo lloj mase që mund të jepet ndaj tij sot dhe në vazhdim është e pavlerë. Është e pavlerë sepse ky terrorizoi një fshat, mori jetën e dy prindërve të pafajshëm dhe nuk arriti më, s'ka ku të vej më, vetëm djegi gjithë fshatin. Kështu që edhe njërë kjo ngjarje vërtetoi më së miri që organet e drejtësisë janë mjaft të dobta. Pra u deshte janë të kalbura. Kjo bokë që të merret një masë ose të merret veç apo ndodh atje. Se fshati s'ki çat bënte me, ata të gjithë po flisnin që kishin bërë denoncime pafund për të. Të thash, ky ishte dhe marrë shtëpia dhe ky asnjë nuk e kishte zbatuar as shtëpisë. Ky dilte si donte, bënte çfarë donte dhe askush nuk i dilte përpara që ti thoshte, ore, meqense ti ke shkeluar arrestin e shtëpisë, duhet të vesh një mas tjetër bashkëtreguese. Pra, policia është e komprometuar, është e kalbur, por në të njëjtën kohë dhe sistemi i drejtësisë është i kalbur, sepse ky është përsëritës dhe recidivist në të gjitha ngjarjet dhe kjo tregon më së miri që ky do ta jepte këtë rezultat negativ. Pra, ky do të arritej deri ke vrasja, sepse ky disa herë kishte ardhur në Tiranë tek ish e fejuara e tij dhe kishte kërcënuar me armë. Atëherë të vish trafieri në Tiranë dhe të mbash armën me vete, të kërcënosh në Tiranë dhe pasaj të ikësh përsëri në shtëpi pa të prekur as fije flokut, kjo tregon që kjo policia që ka vdekur fare dhe organet e tjera ligjzbatuese kanë marrë fund. Prandaj kërkojmë dhe bëjmë thirrje gjithmonë vazhdimisht për të forcuar sistemin e drejtësisë, sepse një sistem drejtësie i fortë do të thotë që edhe ngjarje të këtilla nuk do të ketë më, por do të ketë një jetë krejtdyshe, sepse me këtë ngjarje vërtetohet edhe një herë që jemi kthyer në mesjet, që do martohesh me mua ose pra këtu ka vdekur ligji për të jetuar i lirë dhe për të pasur të drejtë tënde të zgjedhësh se me këtë do jetosh dhe me këtë do punosh. Sepse këtu del një i fortë të rrugë dhe thotë që ti do jesh shkllavi i ime dhe mbaron aty. Kjo tregon dobësinë e ligjit deri ku ka vajtur shoqëria shqiptare. Prandaj të gjithë fshati atje është mjaft i tronditur dhe mangojnë mbyllur sepse ky mund të lirohet përsëri nesër, po në organet e policisë sepse mund të ketë një financë dhe mund të bëj përsëri një terror tjetër në fshat. Kështu që unë i bëj thirrje edhe një herë organeve drejtësisë që si avokat jam, që ta shohin mirë dhe ta analizojnë mirë ngjarjen dhe këtij shtetasit duhet i jepet një dënim kapital për sa i përket jo vetëm kësaj ngjarje, por t'i japi mësim edhe brezave tjerë që mund të Kushti kapital maksimumi i dënimit, sa 25 më duket. Ose me burgim përjetshëm. Sepse ky e ka bërë me ndërgjegje të gjithë ngjarjen. Ky ka qenë përsëritës në armbajtje pa leje dhe në përdorimin e armës duke i vajtur tjetrit në banesë.
Pra kjo është mjaft e rëndë. Kështu që në tilla raste organet e policisë janë të fjetura dhe organet gjyqësore inshallah vendosin këtë radhë që t'i japin një masë sa më të rëndë. Ndoshta avokat ka nevojë edhe për një shkundje drejtoria aty, se pak ditë më parë ne kishim edhe një rast të disa vajzave që dhunonin një tjetër, një video që bëri xhir në rrjeteve sociale, një polic u arrestua pasi Shiko, sa do ta ndryshojmë i nderuar Dylber të gjithë kupolën e policisë, ne kemi brumin të keq, sepse është ndërtuar sistemi aty. Pra, ne ndryshojmë kupolën për përbërja e brumit, mjelli që është brenda është i kalbur. Të gjithë, po t'i shohësh policët janë të gjithë të mbaruar. Hiqë repartet speciale, komisariat janë të kalbura. Të gjithë duan lek, rishfet, para në dorë dhe asgjë tjetër. Askush nuk flet, askush nuk e shkon të ndryshojë sistemin. Ndryshimi i sistemit do të sjellë detyrimisht edhe një disiplinë tjetër dhe rezultate tjera. Por në kohën sot jemi që nuk mund të ndryshosh kupolën. Duhet shkollë, duhet përgatitje për këta policë, duhet një program pune që këta mos flen gjumë gjatë 8 orësit të punës, por të kryejnë detyrën. Ne nuk kemi palestra për policët. Ne nuk i servisim policët. Ne nuk kemi asnjë lloj përgatitje morale, psikologjike për ta policë. Ne i marrim dhe i nxjerrim terren të gjithë. Si me shkollë, si pa shkollë, janë të një prerje. Prandaj them unë është sistemi, se ky sistem është i kalbur sot, nuk jep më rezultate. Sado të tentoj drejtori i policisë të ndryshoj kupolën, nuk ndryshon terreni poshtë. Ndryshon ai ka sipër kokat për çështje korrupsioni, por pjesa poshtë që është e mbaruar, ajo pjesa poshtë që del në terren, ajo flet gjumë. Dhe kështu që ne duhet të ndryshojmë sistemin dhe duke ndryshuar sistemin dhe rezultat do të kemi mjaft pozitive dhe krejt ndryshe. Duke parë të gjithë policitë e Europës, ne shohim në çfarë kategorie dhe çfarë derexhe jemi ne, cili është niveli jonë, profesional, kulturor, edukativ, por dhe paraqitja dhe prezenca jashtme. Të gjitha lënë mjaft për dëshiruar. Prandaj duke filluar që nga paraqitja, prezenca jashtme dhe duke vajtur pastaj tek ana profesionale dhe ke parandalimi i krimit. Të gjitha këto janë, për mendimin tim, janë zero, sepse shohim jashtë si është një policë në Europë, krahasoj me policë tonin janë si naftave tjetër. Nëse s'është polici mirë vetë, s'ka si të mbrojë dhe qytetarin. Patjetër, një polici mirë, profesional, mbron dhe qytetarin për gjitha ngjarjet. Një polici i fjetur, i drobitur, pa shkollë, pa nivel, pa edukatën e duhur, pa përgatitje e duhur profesionale, ai vetëm do numëroj statistikat e ngjarjes dhe në fund fare nuk kemi fituar asgjë, vetëm kemi humbur tek jeta njerëzore. Edhe me që jemi tek drejtësia, avokat, që kishim 10 vjetorin pak ditë më parë të miratimit të reformës, duket sikur drejtësia është vetëm gjykata e posaçme, pjesa tjetër poshtë për qytetarin e thjesht është me rastin si po flasim. I nderuar gazetar, drejtësia ka vdekur. Për të mbaruar një gjyq, sado të thjesht duhen 15 vite. Shkallë e parë dhe shkallë e dytë. Do 2 vjet të dali një padi që të depoziton sot, do 2 vjet dali në planifikimin e saj. Dhe pasaj të gjykohet, dhe nëse ke fatin që të ndryshohet gjyqtari, kalon edhe i 5 vjeçar tjetër dhe pasaj kalon gjykata apelit që do ankimohet, atje kalon një 10 vjeçar dhe kështu që harrohet ngjarja. Avokat, lutem për ta mbyllur
Si qytetari angazhuar aq më tepër dhe me protestat, mund thoni në këtë mbyllje duke përfituar nga biseda si po ecin, çfarë po ndodh me protestën? Atëherë, protesta po jep produktet e veta. Duke e parë me syrin objektiv, e para njërë protesta shkatroi frikën e çdo qytetari që nuk fliste deri dje. Sot ai proteston në mënyrë të ndërgjegjshme për të gjitha problematikat dhe hallet e veta. E para. E dyta, protesta si një lëvizje popullore do të japi produktet e veta, por duhet pjekur do kohën e vet që të piqet dhe pastaj të japi ato rezultate që i kërkon shoqëria dhe i kërkon çdo qytetar që është pjesë e Bashkimit Evropian. Prandaj duhet të presim edhe pak kohë nga protesta, e cila po jep rezultatet e para, qoftë shkundjen e një pjesë të administratës, po qoftë edhe në luftën ndaj frikës të çdo qytetari i cili sot kur shikon një padrejtësi me një reagon. Kjo është ana më pozitive, më qytetare e kësaj proteste. Dhe e fundit që o thosha, kjo protestë është paqësore. Nuk është thyer një xham. Dhe në protestat që bëhen gjatë kohës kur ka parlament, të treja që janë për aty, ajo tregon pakënaqësinë që ka ky popull dhe kjo masë protestuese ndaj asaj klase politike e cila është në parlament. Ne nuk kemi luftë ndaj individit, ne kemi luftë ndaj klasës politike. Dhe lufta ndaj klasës politike shfaqet hapur nëpërmjet protestës dhe reagimit që bën në protestë. Policia kërkon të provokojë për të përdorur dhuna nëpërmjet mjeteve të saj që ka, dhe në këto kushte atëherë dhe masa protestuese duhet të reagojë. Masa protestuese reagon me vezë, ata reagojnë me anë të shkovave të gomës dhe me ujin të cilën kanë përgatitur me lëndë kimike nga më ndryshmet, për cilën nuk japin as sqarimin e duhur, sepse tjera kanë ndërtuar sistemin, ku thonë që këtë ujë që ne përdorim është ujë me piper të kuq, apo është ujë me lëndë toksike, apo është ujë që jep to problematika të frymëmarrjes organeve të frymëmarrjes e tjera. Pra, edhe për këtë rast, policia tregon që është sekret gjoja ujë që përdoret. Dhe pse ja përdor një masë të madhe të protestuesve ku janë mosha e tretë, mosha e dytë dhe mosha e parë, ku janë dhe fëmijët e mitur, për cilën kjo protestë kërkon që edhe këta fëmijë të mitur të gjejnë nesër një ditë mjaft të bukur. Jo si sot. Dhe prandaj dalin në protestë, por ajo klasë politike nuk pranon që dalin në protestë të gjithë. Ajo do një pjesë që ta shtypi dhe një pjesë që t'i lëpijet nga mbrapa. Nuk kërkon njerëz me integritet dhe me moral të fortë. Prandaj them që protesta po jep rezultate e veta dhe do të vazhdojë të japi rezultate e veta derisa të piqet dhe të formalizohet komplet. Sipas gjitha gjasave, avokat do na kap shtatori me protestën pasi pritet që të Sigurisht. Ne do vazhdojmë me protestat pafund derisa të ndërgjegjësohet dhe klasa politike dhe t'japi dorëheqje dhe t'i hapet dhe frymëmarrje një zhvillimi të ri të shoqërisë. Avokat, të falenderoj shumë për bisedën. Për të dyja Faleminderit juve.